Kështu fillon një ditë e zakonshme e tij. 10-vjeçari Erik Joka, pas mësimit nisë drejt punës që e pret. Ai zhvesh uniformën e shkollës, mbledh librat e mbyll dollapin. Ai përvishet me përkushtim punës në biznesin që ka nisur. Ani pse I ri, ai thot se këtë punë e ka filluar me inspirim nga babai I tij. Unë e kam nisur me punën që punë se më shumë ti baba jam, o kohën e inspirimin të jam, se ku kohën baba jam I vugët, kërë ka bo krejtë herë që gjënë e selmë, të ka bu, e ka njësë me bu që gjënë vetë me hamburgerat, unë e doshta dhe me bu me hamburgerat, po ma shumë të inspirimin ma shpi babës të jamë, ku kohën vugët. Vikendet janë ditët kur ai punon me orar të plotë. Unë punon vetëm vikendat, ma shumë të I dojë, po mund është edhe me mpo jashtë pri në javës, mund është me mpo pri 3, pri 4, dherë në 8, ose mund është dherë në 7, edhe në vikendat pri 10, në gjes, dherë në 8. Shuma e parave që ai ka fituar për një ditë, është goxha e madhe. Në ditën e parë, ma shumë ti që shukon, sërë konë, pëndoket ishin 50 ose 70, se ma I ma. Për kunder se kishte para gjykime nga shoqëria, a I nuk e ndalë punën. Une shukë temet, e kom, ja kom tragu I parët, për I krejt njëzëtve, së doshtë me qenë një, ata kanë kërë se kërkos del me shqit, po unë e ku jam dollë, unë e me shqit për në ma, ata janë e kanë të ty mu asë bjen more, ose ose dësa janë konë të thonë fjallë të mjertë, që janë so kushtën, ose shumë e mjerë ki bose dhe disa shumë të kanë ble. Ndërkaq, a I thotë se këtë punë e bën me qef e pando një detyrem. Unë e bëj për qef se baba kur nuk më shtinë kërë gjurë më bu, po unë e përdojshë në me dojtë për më qef, më marë porë e frishin sanët edhe me sëru unë e vetë, po kërkush e kam shti, ndoshta vetë. Babai dhe vjeqarit tregon se si nisi ideja e djalit të ti për të punuar në këtë profesion. Enrikit para një 2-3 vjetë më ka vetë babë që shme bo pore, që shki bo ti pore, une do më thonë. Sa shme bo për më kunin e në moshtone, jo 10, po diku 3-14, dilë në përpazora, shqitësha që bo për hamburgera, sena, së gjukë, që shtu kun bo pore. Para 2-3 vjetë, këj mas 2-3 vjetë, do më thonë, sot, pra një njove, tha dhonë du më bësit ti, shka të më bëbës? Tha, me ndonë me shita mbërgjera, së gjokë që bëbë, pa thash. Unë e më ta plecua, dëshirë të bëj, për s'ka gjopë I sena, se më paspozi shka aksha najtë halo, që ishë për 30 vjetë, dhe me zotë, të shitë së gjokë, po ka ndryshu senën. Jo, unë e veç du më janë një shtu e, në është të përfëndoj si une, si ti, blema grillin, si tonin që e ki posë vitin 1991. Ani të në thash, ko më shku me këqy një si temin. Mu që të ca o të e ka dhe ka bu, halal I koftë dhe që shtu e ka njës kjo farseni, jo më kujtu gjinja që është lasëm kë, po kjo e ko veç qysh më bu si babi jam. A I thotë se kjo pun nuk ja zvoglon për kushtimin për mësem. Kjo është nëzonë si ma I mje në shkollë për momentin, me ato eksperiencat, përjetimet e tina në Dubaj një vit, një vit në Londër, një vit në New York, një 3-4 vite në Gjermani, që ato eksperiencët që kjo ka mujtë mi akumulu, kur o ardhë në Prishtinë, u konë dhe qyshë si maj veçantë, si pas gjitha, dhe më thonë, qatë do që e ke vetë, kjo veç u konë I u përbalë me që ato që ka vesin sot. Ka herë edhe lë thotë të I këto senon I këmësun Londër, ose I këmësun Dubaj, ose I këmësun diko tjetër. Edhe falemderim që ato në viteve që I ka kalu jashtë Kosovës, pe New York e dhe në Dubaj, kjo është një ndër nxënësat më të mirë. Eriku për fund ka një mesazh për të gjithë bashkëmoshatarët e tij sa I përket punës në moshë të re. Unë kisha thënë se për ata pak advice se punoj edhe nëse po tani nëse je vogë, punoj se tani mund të shmoj mëjt experience ku rritesh. Çet sam. Sa çesh.